Mirëmbrëma shikues të nderuar dhe mirë se vini në këtë hapësirë informative këtu në News24, u njoh fillimisht me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Ende pa u gdhir dita e sotme IMT e mbështetur nga 1000 forca policie shembi godinën e teatrit kombëtar. Aleanca për teatrin, Partia Demokratike dhe Lvizja Socialiste për Integrim protestuan për rreth 12 orë dhe do të rikthehen sërish nesër në shesh në orën 16:30. Protesta kundër shembjes së teatrit kombëtar vijoi edhe pasdite me bllokimin e rrugës Myslimshyri. Policia shoqëroi dhjetra protestues duke përdorur edhe gaz lotësiellës. Basha dhe Kryemadhi ju bashkuan protestuesve dhe u bën thirrje qytetarëve të derdhen rrugëve të Tiranës. Gjatë aksionit për shembjen e godinës në mëngjes u shoqërua në polici mjaft protestues, ndër të cilët edhe Monika Kryemadhi, e cila u përlesh me policët dhe pas lirimit deklaroi se themelet e kullave që do të ngrihen në vend të teatrit do të jenë varri e Tiranës. Puna e fadromave që shkatronin ndërtesën e teatrit kombëtar dhe atë eksperimentale shoqëruar me tensione dhe përplasje të forta mes policisë dhe protestuesve, ndër të shoqëruarit ish deputet e Lvizjes Socialiste për Integrim dhe gazetari Alfred Lela. Gazetari Lela rrëfem për News24 momentet që kaloi gjatë shoqërimit nga policia në teatrin kombëtar. Ai pohoi se është goditur dhe fyer nga policë me uniformë dhe civil. Opozita e bashkuar vendos të rinis protestat dhe rezistencën mbar popullore. Kryetari demokrat Lulzim Basha kërkoi ndjes për marrëveshjen e 3 viteve më parë me Ramën dhe garantoi se ajo nuk do të përsëritet. Presidenti Ilir Meta e cilësoi një krim kushtetues, ligjor dhe moral të paamnistueshëm shembjen e teatrit kombëtar të urdhëruar sipas tij nga mafia në pushtet. Delegacioni i Bashkimit Evropian në Tiranë pas shembjes së teatrit shprehu keqardhjen që institucionet shqiptare nuk bën dialog siç u kërkua. Bashkimi Evropian kërkoi vetë përmbajtje nga palët që situatat mos përshkallëzohet. Edi Rama postoi në mëngjes një video me ndryshimet e kontestuara në Tiranë si përgjigje për kundërshtarët e teatrit të ri dhe një mesazh për aktorin Edmond Budina. Ndërkaq kryebashkiaku Erion Veliaj deklaroi se vendimi i sotëm ishte më i vështirë, por i drejtë. Nga e hëna zbuten ndjeshëm masat kundër përhapjes së koronavirusit. Kryeministri Rama bëri të ditur se fasha orare në zonat e kuqe do të zgjatet deri në orën 21 dhe do të hiqen autorizimet për makinat. Në listën e zonave të gjelbërta shtohet edhe fieri. 13 raste të reja janë shënuar gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë, duke quar numrin e të prekurve në 964. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, të gjitha rastet e reja janë identifikuar në qytetin e Durrësit. Do të vijojmë tani më gjerësisht përfaqësues të Aleancës për Teatrin, qytetar dhe mbështetës të Partisë Demokratike dhe Lvizjes Socialiste për Integrim protestuan sot për më shumë se 12 orë kundër shembjes së godinës së teatrit kombëtar. Regjizori Robert Budina tha se protesta do të vijojë të hënën në orën 16:30 para Ministrisë së Brendshme me kauzën e re të Aleancës për mbrojtjen e teatrit kundër asaj që e cilësojnë si vrasje të qytetarëve, pasi akuzojnë efektivët blu se ka nisur shembjen kur brenda godinës ka pasur njerëz. Sipas tyre, shembja e teatrit nxori në pa fytyrën e vërtetë të kësaj qeverie që ka qëllime mafioze. Partia Demokratike dhe Lvizja Socialiste për Integrim mblodhën strukturat në mbrëmje dhe vendosën të mbështesin protestën e thirrur nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit. Lulzim Basha theksoi se Partia Demokratike do të angazhojë të gjitha strukturat e saj për të mobilizuar sa më shumë njerëz për të marrë pjesë në protestën e thirrur nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit, ndërsa në emër të Lvizjes Socialiste për Integrim e ndrit Brahim Llari u bëri thirrje qytetarëve të bashkohen protestës për të treguar se populli është zoti i fateve të veta. Sot Aleanca për mbrojtjen e teatrit ka shpallur një protest për ditën e nesërme në orën 16:30 dhe ka kërkuar praninë sa më të madhe të qytetarëve. Është vendimi i leadershipit të Partisë Demokratike për të mobilizuar maksimalisht strukturat tona, për të bërë thirrje gjithë demokratëve shqiptarë, gjithë opozitarëve shqiptarë, gjithë qytetarëve shqiptarë, që nesër të jemi totalisht në mbështetje të Aleancës për mbrojtjen e teatrit. Në këtë protest kundër këtij krimi makabër dhe shkelje flagrante të kushtetutës dhe të ligjit, në një protest jo thjesht dhe vetëm në mbrojtje të teatrit, në mbrojtje të kulturës, në mbrojtje të artit, në mbrojtje të trashëgimisë kulturore, po kundër tiranisë, kundër shkeljes flagrante të ligjit dhe drejtave themelore të qytetarëve, kundër
mjerimit ekonomik që janë veprat e keqbërësit dhe të keqes më të madhe të vendit që është Edi Rama. Ndaj në mbledhjen e sotme janë ndarë detyrat për të siguruar pjesëmarrjen maksimale dhe për të bërë thirrje çdo qytetari që të angazhohet në këtë protestë nesër në orën 16:30, e cila ndonse si shkak merr krimin makabër të prishjes së teatrit kombëtar, ka për detyrë dhe për synim diçka shumë më të madhe që i takon gjithë shqiptarëve, pavarësisht përbindjeve politike, që është rikthimi tek vlerat elementare të demokracisë, të shtetit të së drejtës, të garancive për jetën dhe sigurinë e qytetarëve dhe të shanseve dhe mundësive për një jetë më të mirë në vendin tonë. Të gjitha këto janë të mundura dhe do të jenë të mundura në momentin që Shqipëria t'ju kthehet qytetarëve të saj duke nisur nga kthimi i demokracisë, i sigurisë ligjore dhe i dinjitetit të çdo njeriu. Gjej rastin të përsëris edhe një herë atë angazhim zyrtar që opozita ka ndërmarrë me firmën time për rindërtimin e teatrit kombëtar. Dhe jo thjesht restaurimin, por rindërtimin e plot të teatrit kombëtar dhe vendosjet siç ishte me parametrat e konceptuar në kuadër të historisë dhe trashëgimisë kulturore të Tiranës, natyrisht me modernizimin e nevojshëm të brendshëm brenda. Ky është një përkushtim dhe një zotim të cilin unë personalisht dhe koalicioni opozitar nesër në qeverisje të vendit do ta bëj realitet. Sikundër, duhet përsëris edhe një herë vendosmërinë time për të çuar para drejtësisë dhe prapa hekurave të gjithë ata që u përfshinë në këtë krim makabër. Ju falenderoj. Do të jeni vetëm nesër në protestë apo do të vazhdojnë protestat edhe në vijim? Nesër do të jemi në mbështetje totale të aleancës, ashtu siç e kanë kërkuar, dhe thirrja ime ndaj çdo qytetari është ta konsiderojnë këtë një betejë kundër tiranisë, një betejë për rikthimin e demokracisë, për shporrjen e këtij hajduti ordiner dhe këtij kriminali, dhe natyrisht nesër është fillimi dhe jo fundi i betejës. Jo, nuk do të ketë, nuk do të ketë. I bëjmë thirrje policisë së shtetit të mos ndaloj dhe të mos krijoj incident pjesëmarrësve në tubim. I bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve, veçanërisht të Tiranës, të marrin pjesë masivisht për t'i treguar Edi Ramës dhe klikës së tij mafioze që është populli zot i fateve të veta. Ende pa u gdhirë mirë dita e sotme, IMT e mbështetur nga 1000 forca policie filloi shembjen e godinës së teatrit kombëtar. Policia e shtetit kreu një operacion blitz për nxjerrjen jashtë të aktorëve, qytetarëve dhe përfaqësuesve politik të opozitës që qëndronin në ambientet e teatrit, ku nuk mungoi edhe përdorimi i forcës. Pa gdhirë mirë e diela rreth orës 4:30 të mëngjesit, kur dita ende nuk ishte zbardhur, forcat e shumta të policisë ndërhyn tek teatri kombëtar dhe filluan shembjen e tij. Ndërhyrje e shpejtë dhe mirë organizuar për të larguar të gjithë ata që gjendeshin brenda ambienteve të teatrit. Shumë shpejt, me zhurmë duke përdorur dhunë, policia dhe forcat RNA larguan artistët, qytetarët dhe përfaqësues politik të opozitës që ndodheshin brenda godinës. Forcat RNA ishin të armatosur edhe me armë zjarri automatike. Forcat RNA kanë ardhur të armatosur për shembur teatrin kombëtar. Të bërtitura e klithma shoqëruan gjithë operacionin policor, ku përdor edhe spray dlegës paralizant për të neutralizuar çdo mundësi reagimi nga artistët dhe qytetarët. Disa prej tyre u tërhoqën zvarr. Nuk mungoi trysnia policore edhe ndaj medias, operatorëve dhe gazetarëve që ishin pranë teatrit. Policia shoqëroi aktorë qytetar në komisariatet e Tiranës, ata që prej shumë kohësh qëndronin në protestën e mbrojtjes së teatrit, të cilin e konsiderojnë objekt të trashëgimisë kulturore dhe simbol identiteti kombëtar. Pasi protestuesit u larguan nga policia, rreth teatrit u krijua një gardh policor, prej të cilit nuk mund të kalohej. Fadroma e cila nuk u pa nga askush se si ishte afruar pranë teatrit, ndërhyri me njëherë. E para që u shëmb ishte ballina e teatrit kombëtar, simboli i godinës për të cilën prej 2 vitesh protestohet.
Goditja e parë që shembi ballinën ku ndodheshin gërmat e emërtimit të institucionit, ishte ajo që u pasua me goditje të tjera, të cilat rënuan pak nga pak muret e godinës. Ndërhyrje pati edhe në fasadën e teatrit eksperimental. Fadroma punoi për orë të tëra, ndërsa uji me presion përdorej për të ulur pluhurin që shkaktoi nga rënja e ndërtesës. Ndërkaq rreth rrotull teatri tashmë të shkatëruar, protestonin ende artistë e qytetarë. Situata në rrugën Myslimshyri u tensionua, madje pati edhe konfrontim fizik mes qytetarëve dhe efektivëve të policisë. Disa qytetarë, kryesisht të ri, u ulën në tokë ku bllokuan qarkullimin e automjeteve. Mëtej ata kanë kënduar himnin kombëtar në shenjë proteste për prishjen e teatrit kombëtar. Nga pamjet e transmetuara në News24 duken qytetarët që tërhiqen zvarr nga policia, ndërsa një efektiv u lëndua në kokë. Por policia ka hedhur edhe spraj piper për të shpërndar protestuesit. U dëgjuan ulërima dhe lot mes të rive që bënin rezistencë. Disa prej tyre janë lënduar. Pasi situata agravoi në mbështetje të policisë së rendit, erdhën edhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë. Ndjekim tani edhe një herë pamjet se çfarë ndodhi sot mbasdite. Bravo! Lulzim Basha dhe Monika Kryemadhi u janë bashkuar qytetarëve të cilët protestuan duke ulur këmbkryq në rrugën Myslimshyri. Kryemadhi ka bërë thirrje për mosbindje civile, ndërsa Basha tha se akti i parë që do të bënte me të ardhur në pushtet do të ishte vendosja para drejtësisë atyre që janë përgjegjës për teatrin kombëtar. Ke ditil atje. Qo, o e lona zërin i rrugën aty, mos leni makinat atje. Asi mos leni blokojni, dini ulluni. Ulluni e lona ndaloj, ullu makinos.
Ndalo Ilona, ulu, ri aty. Me ashpërsimet e kodit penal, kjo është një vepër që dënohet deri në 3 vjet. E keni marrë parasysh këtë gjë? Ka burg më të poshtër se burgu i pandemisë së koronavirusit të Sorosit të Edi Ramës? Kaq. Ka burg më të madh. Më mirë në burg dhe me dinjitet se sa pa ftyrë dhe në shtëpi. Thirrje shqiptarve, mos pagoni dritat e Edi Ramës, mos pagoni ujin e Lalierit, mos pagoni taksat e bashkisë, mos pagoni asnjë gjë. Largohuni nga jeta dhe burgu i Edi Ramës. Mos ju nështroni Edi Ramës. Në maskën se do mbytesh, e para dhe s'ka koronavirus. Për cilin? Unë do ta shkel ligjin e Edi Ramës. Keni nisur mosbindjen tuaj civile? Këtu jam. Let më ngren zgupthe. Vetëm me njerëz, pa njerëz. Sa të ke mundësi? Do të bëj maksimumin tim. Është territori i Republikës së Shqipërisë dhe nuk është territori i Serbisë. Vetëm një serb mund të prishë teatrin kombëtar. Do ju them një gjë. Jam këtu për të protestuar aq sa kam mundësi të protestoj. Kaq që kam mundësi sot, kaq do bëj. Nesër mund të kem më shumë, do bëj më shumë. Premtoni që ky krim nuk do amnistohet? Unë do ja haj veshin e Edi Ramës. Zoti Basha do të qëndroni këtu tashmë? Do të vazhdoni me këtë protestë? Do vazhdojmë me çdo protestë. Sot jemi këtu për të dhënë një sinjal qartë. Sa herë që qytetarët preken, sa herë që ata cënohen, sa herë që ata goditet, Partia Demokratike, opozita, Lulzim Basha do të jetë pranë tyre. Të gjithë ata që zbatojnë urdhrat e xhelatit, kriminalit ordiner Edi Rama, do të kenë një njëjtin fat si ai. Ju jap fjalën. Akti i parë, sigurisht asgjë tjetër, qeveria e dal nga vota, do t'i vë këta barbar para drejtësisë. Ai bëj thirrje të gjithë qytetarëve të Tiranës që të njohin një dhe vetëm një drejt prej sot e tutje, e gjithë Shqipërisë. Të drejtën e tyre legjitime për të protestuar, për të ngritur dhe për të përballur me këtë regjim palaçësh dhe kriminalësh. Dhe të shpërfillin gjithçka tjetër përveç drejtës që jep Zoti dhe kushtetuta dhe nuk ka bandit dhe kriminal si Edi Rama dhe si shokët e tij t'u heq. Ka shumë pak bandit në dispozicion të regjimit për të mbajt zemërimin e popullit që po fryhet. Do t'i marr përpara. Aty. Aty ishte. Ishte kam qenë. Ku ishte ti dje? Çfarë ore ishte dje aty? Kush ishte dežurni dje? Pyes një alancë për teatrin, kush ishte dežurni? Pyes një alancë për teatrin. Ishte gjithë opozita. Ishte e Flamur Noka që u vënua aty. Presidenti Ilir Meta ka reaguar ashpër për shembjen e teatrit duke folur për një krim kushtetues dhe ligjor që bëhet nga mafia në pushtet. Meta ka dënuar edhe dhunimin e gazetarëve dhe artistëve duke thënë se kjo do të jetë një njollë zezë për qeverinë që po udhëheq si të ishte mafia. Presidenti Meta shkruan se në kulmin e errësirës mafia urdhëroi shkatrimin jo vetëm të një prej monumenteve të trashëgimisë kulturore më të rrezikuara të Evropës, por edhe të çdo iluzioni për ekzistencën e shtetit të së drejtës në Shqipëri. Dhunimi i njëkohshëm i artistëve dhe gazetarëve është një dam kezez për mafien në pushtet. Kjo pamje do kujtohet njësoj si kazmat e diktaturës në 67-ën mbi kishat dhe xhamit. Ky është një krim kushtetues ligjor dhe moral i paamnistueshëm, përfundon reagimi i presidentit të Republikës Meta. Përmes një video ku tregon punët e mira sipas tij gjatë viteve në Tiranë, kryeministri Rama shkruajti se edhe tek teatri kombëtar janë të njëjtët që ngrihen kundër çdo projekti. Më tej ka reaguar edhe ndaj regjisorit Edmond Budina, duke i thënë se s'ka lidhje me punët e zeza që e akuzon dhe se nuk ka të drejtë të imponohet shumicës. Shefi i qeverisë Rama ka reaguar pas shembjes së teatrit kombëtar në orët e para të mëngjesit të së dielës, duke ju përgjigjur të gjithë zërave kritik me një video ku tregojnë sipas tij punët e mira që janë bërë në gjithë këto vite në Tiranë. Në video paraqiten disa projekte të kryera në kryeqytet që nga këndi i lojrave në parkun e Liçenit, sheshi Skënderbej, Pazari i Ri, Bulevardi i Ri, Arena Kombëtare, Kalaja e Tiranës, Unaza e Madhe, madje edhe Parku Rinia. Kryeministri thekson se të njëjtët persona që ishin kundër këtyre projekteve në fillim janë edhe sot kundër teatrit kombëtar, por ai do të ndërtohet pasi Tiranën nuk e ndal dot kush. Ndërsa pas deklaratave të regjisorit Edmond Budina, një ndër aktivistët kryesor të Aleancës për mbrojtjen e teatrit, ku sa se ishte kryer një gjest kriminal, Edi Rama reagoi sërish në Twitter.
Duke quajtur njeri të mirë, shefi i qeverisë thotë se Budina është në të drejtën e tij të vazhdojë të mendojë ndryshe nga Robert Ndrenika, Luftar Paja e shumë aktorë të tjerë. Je në të drejtën tënde të mendosh njësoj si partitë e atyre që s'kan ngulur një gosht për artin, kulturën, teatrin, e donin të kthenin edhe teatrin kombëtar në zgjatim të politikës së tyre, me bishtin kaluar në këmbët e Shqipërisë, ku çdo punë e jona përbaltet me fjalorin ekstrem të vulgaritetit. Mëtej Rama shkruan se nuk i takon regjizorit Budina të shaje të shpif. Nuk e as të drejtë imponosh vullnetit të qeverisë, bashkisë apo shumicës së komunitetit teatror, sepse sharjet e fyrjet si janë art, si janë trashëgimi kulturore dhe demokracia nuk është teatr absurd. Kryeministri pranon se nuk është as shenjtë as i pagabueshëm dhe nuk ndal dot askënd ta pikturoj si djallë. Por unë nuk kam lidhje autorësie me punët e zeza që më akuzoni, pa aq sa ç'kan lidhje me Shakespearein dhe Molierin, ato partitë që u ngulën tek teatri, si në sheshin e radhës për përsheshin e radhës. Pas shembjes së teatrit dhe reagimeve të shumta që e pasuan, kryebashkiaku Erion Veliaj deklaroi se vendimi i sotëm ishte më i vështirë, por i drejtë. Për teatrin e ri, Veliaj i ushtriu dorën edhe atyre që e kundërshtojnë. Vendimin për prishjen e teatrit kombëtar që e quajti Tallash dhe Teneqe, kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj e cilësoi si të vështirë, por të drejtë, ashtu siç thotë se ka vepruar për të gjitha vendimet e marra në 5 vitet e fundit. Përtej përplasjeve dhe tensioneve që u shënuan gjatë gjithë kohës së prishjes së teatrit kombëtar, Veliaj tha se po përgatitet për të nisur punën për teatrin e ri, madje ai ushtriu dorën të gjithë atyre që janë kundër për ta përmirësuar projektin që e ka në tavolinë. Sot ka qenë një ditë e pazakontë për Tiranën. Një ditë ku na u desh të merrim një vendim të drejtë, po jashtëzakonisht vështirë. Them një vendim drejtë sepse diskutimi për një teatr të ri ka qenë një diskutim prej 70 vitesh, që në momentin kur periudha e përkohshme atyre pak viteve të luftës mbaroi për të hapur një diskutim tjetër. Çfarë do të kemi si ndërtesë permanente të teatrit kombëtar? Ajo ndërtesë u sajua ndër vite si për gjyqjet popullore të asaj kohe, po pastaj edhe për funksione të tjera, pastaj edhe kinema, pastaj sërish teatr, pastaj bingo, pastaj sërish teatr, një ndërtesë jashtëzakonisht amortizuar. Teatri i vjetër iku. Tani përgatitemi për teatrin e ri. Por teksa përgatitemi për teatrin e ri duhet nxjerrim disa mësime. E një nga mësimet që duhet nxjerrim është që ne duhet bashkëpunojmë. Duhet bashkëpunojmë, ta përmirësojmë këtë ide, kemi disa ide shumë të mira që e kanë pasuruar projektin nga artistët, po unë besoj që mund të bëjmë akoma më mirë. Sot duhet i shtri dorën kujdo që nuk ishte dakord me ne në këtë betejë. Që për një arsye ose për një tjetër, sot zemrën e ka thyrë. Sot ndihet i trishtuar. Sot ndihet që një betejë që i mori kohë, që i mori energji, doli pa fryt. Veliaj tha se teatri kombëtar ishte një betejë që u përdor shumë nga politikanët për të përçarë qytetarët. Ai i ftoi për ta ndërtuar të gjithë bashkë, pasi sipas tij teatri i ri i përket artistëve dhe qytetarëve. Në momentin që ky vendim është marrë, ka ardhur koha që të shohim përtek kësaj dite. Ka ardhur koha që të përqafojmë njëri tjetrin, të mos lëmë partitë të na përçajnë, të mos lëmë partitë të fillojnë dhe të sulin shqiptar me shqiptar, vëllezër dhe motra kundër njëri tjetrit. Ky nuk është momenti për t'u përçarë, ky është momenti për t'u bashkuar. Besomni, partitë politike fërkojnë duart kur shikojnë se si ne përçahemi. Dhe për çfarë? Për të pasur një teatr të ri modern për fëmijët tanë dhe për gjeneratat e reja të këtij qyteti. Nga komuniteti ndërkombëtar ka patur kritika sa i përket dialogut, por Veliaj shprehet se ka kryer vetë qindra takime me artistët, por sipas tij, nga negociatat s'mund të marrësh gjithçka. Pas shembjes të teatrit kombëtar ka reaguar edhe delegacioni i Bashkimit Evropian në Tiranë, i cili thekson se kjo ndodhi në një kohë kur ne kërkuam dialog midis autoriteteve dhe shoqërisë civile para se të merrej një vendim i pakthyeshëm. Na vjen keq që kjo thirrje nuk u ndoq nga institucionet përkatëse kombëtare dhe vendore, që në orët e para të këtij mëngjesi kemi ndjekur me shqetësim të thellë zhvillimet e situatës në terren. Ne u bëjmë thirrje palëve të tregojnë përmbajtje dhe të shmangin një përshkallëzim të situatës, ka përfunduar delegacioni i Bashkimit Evropian. Edhe ambasada britanike është shprehur e shqetësuar për humbjen e mundësisë për dialog rreth teatrit kombëtar dhe episodeve të dhunës. Mbështesim të drejtën demokratike për të protestuar dhe bëjmë thirrje për një protestë të paqët. Dhuna minon parimet bazë të demokracisë, ka shtuar mëtej ambasada britanike. Mes reagimeve është edhe ai i ambasadorit gjerman Zingraf, i cili e cilëson si të nxituar shembjen e teatrit në mëngjes në atë formë, duke e konsideruar si të vështirë për të kuptuar. Ky zhvillim më shqetëson edhe më shumë nisur nga konteksti i luftës
kundër pandemisë së koronavirusit, duke qenë se grumbullimet e njerëzve të ndodhura deri tani dhe ato të pritshme mund të sjellin hapa pas, shprehet Zingra. Organizata për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore në Evropë, Europa Nostra, ka reaguar pas prishjes së Teatrit Kombëtar në Tiranë, duke cilësuar si ditë të trisht për trashëgiminë kulturore në Shqipëri dhe Evropë. Ditë e trisht edhe për demokracinë dhe sundimin e ligjit në Shqipëri dhe Evropë. Herët në mëngjes, autoritetet shqiptare arrestuan aktivistë të shoqërisë civile dhe nisën shkatrimin e Teatrit Kombëtar të mbrojtur, shkruan kjo organizatë përmes një postimi në rrjetin social Twitter. Europa Nostra, e cila e ka renditur Teatrin Kombëtar në listën e 7 monumenteve më të rrezikuara që duhen mbrojtur në Evropë, ka thënë më parë se kjo godinë mbrohet nga ligji kombëtar dhe nga shoqëria. Gjithashtu, organizata në fjalë kishte shprehur më herët gatishmërinë për të bashkëpunuar me qeverinë shqiptare për restaurimin e teatrit. Mediat e huaja kanë pasqyruar shembjen e Teatrit Kombëtar në Tiranë, teksa raportojnë protestat dhe përleshjen mes policisë dhe protestuesve, ato vënë në dukje edhe rëndësinë historike që kishte kjo ndërtesë. Shembja e Teatrit Kombëtar në Tiranë është pasqyruar edhe nga mediat ndërkombëtare. E përditshme amerikane Washington Post shkruan rreth përplasjes së policisë dhe protestuesve kundër prishjes së teatrit. Policia largoi me forcë artistë dhe lider të opozitës nga ndërtesa para se të niste shembja e teatrit, shkruan gazeta amerikane. Vendimi i qeverisë për të shkatruar teatrin e vjetër kombëtar, të ndërtuar nga italianët kur pushtuan Shqipërinë gjatë luftës së dytë botërore, u kundërshtuan nga artistët dhe të tjerë që dëshironin restaurimin e tij. Shkruan një tjetër e përditshme amerikane, Midland Daily News. Liderja e LSI-s, njëkohësisht bashkëshortja e presidentit Monika Kryemadhi, u shoqërua në polici, ndërsa lideri i Partisë Demokratike Lulzim Basha i ka kërkuar qytetarëve të rrëzojnë qeverinë. Bën të ditur Associated Press, episodet gjatë shembjes së teatrit në orët e para të mëngjesit u pasqyruan gjerësisht edhe nga mediat greke. Agjencia Kombëtare Greke e Lajmeve, Amna.gr, dhe gazetat më të mëdha vendase i referohen episodeve të egra, përleshjeve të policisë me grupet opozitare, si të shkruajnë se si kryetari i opozitës Lulzim Basha, presidenti i vendit Ilir Meta, mjaft politikan dhe shumica e artistëve, një zëri janë bashkuar në betejën kundër shembjes së godinës historike. Teatri Kombëtar, theksohet në median greke, konsiderohet një vepër e rëndësishme e trashëgimisë kulturore të Shqipërisë. Shojmë të tjera zhvillime, duket se Shqipëria po i thot lam të mirë karantinës, pasi qeveria ka bërë lehtësimin më të madh të masave deri më sot. Nga dita e nesërme, Ministria e Shëndetësisë ka lehtësuar më tej lëvizjet e qytetarëve edhe në zonat e kuqe. Kryeministri Rama bëri të ditur në Facebook se nga e hëna dhe për javën në vazhdim, në bazë të vendimit të Ministrisë së Shëndetësisë, fasha e orareve të lëvizjes në zonat e kuqe zgjatet deri në orën 21. Ndërsa do të hiqet krejtësisht fasha e orareve të lëvizjes në zonat e gjelbërta. Qyteti i Fierit kthehet nga sot në zonë të gjelbër, ndërsa janë hequr në të gjithë vendin autorizimet për lëvizjen e qytetarëve dhe automjeteve, por kujdes pasi Ministria e Shëndetësisë vendosi se vazhdon të jetë ndaluar hyrje-dalja e automjeteve në zonat e kuqe. Shefi i qeverisë shkruan se nga nesër do të ndryshojë aktin normativ për të lejuar studio televizive me më shumë se 2 të ftuar. Kusht është që duhet të mbajnë 2 metra distancë. Rama kujton se më të moshuarit dhe të sëmurët duhet të vetë kufizojnë daljet maksimalisht, ndërsa për të vetë karantinuarit do të vijojë masa 14 ditore e qëndrimit në shtëpi. 13 raste të reja janë shënuar gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë, duke quar numrin e të prekurve në 964. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, të gjitha rastet e reja janë identifikuar në qytetin e Durrësit. Janë testuar 260 qytetarë, prej të cilëve kanë rezultuar pozitiv 13 prej tyre, të gjithë në qarkun e Durrësit. Rastet e reja pozitive janë kontakte të personave tashmë të konfirmuar pozitiv, ndërkohë vazhdon hetimi epidemiologjik aktiv në terren. Deri më sot janë kryer mbi 12.500 testime. Janë konfirmuar pozitiv në të gjithë vendin 946 qytetarë, prej tyre rreth 76% janë të shëruar.
Në vendin ton, aktualisht janë 200 persona aktiv me COVID-19, kryesisht nga zonat Tiranë, Berat, Shkodër, Kruj. Prej ditës tashmë në spitale gjendja paraqitet e qëndrueshme. 17 janë pacientë të shtruar, 3 prej tyre në terapi intensive. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale bën thirrje edhe një herë qytetarëve. Lutemi të respektoni distancimin fizik dhe higjienën personale. 400 kaska mbrojtëse dhe materiale të tjera për mbrojtje ndaj COVID-19 janë dorëzuar si dhuratë nga një projekt i Bashkimit Evropian, Bashkisë e Elbasanit. Materialet mbrojtëse u dorëzuan nga kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla, i cili tha se edhe pse faza më e rrezikshme ka kaluar, virusi është akoma prezent dhe duhet treguar kujdes. Materialet mbrojtëse do të përdoren nga policia bashkiake dhe punonjës të tjerë të sporteleve dhe të terrenit, të cilët janë në vijën e parë të shërbimit me qytetarët për të përballuar situatën e shkaktuar nga pandemia. Zoti Balla ka falenderuar Bashkimin Evropian për mbështetjen ndaj Shqipërisë në këtë situatë, teksa kërkoi mos neglizhimin e masave mbrojtëse nga ana e punonjësve të bashkisë që janë në kontakt me qytetarët. Temperaturat e larta të këtyre ditëve kanë nxitur qytetarët që t'i drejtohen plazheve në zonat bregdetare, edhe pse jemi në gjendjen e fatkeqësisë natyrore për shkak të situatës së krijuar nga COVID-19, qytetarët këtë të diel kanë pushuar në bregdet. Rritja e temperaturave shihet si favorite jo vetëm nga bluzat e bardha, por edhe nga qytetarët e Shkodrës nga COVID-19. Një pjesë e tyre, kryesisht ata që kanë banesat, kanë zbarkuar në plazhin e Velipojës për shfrytzuar këtë kohë të mirë. Ndërkohë, në qendrat e plazhit ndodhen forcat e policisë për të kontrolluar zonën dhe për mos lejuar grumbullimet e tepërta. Nga sa shihet, bizneset ende nuk kanë filluar përgatitjet për këtë sezon turistik, duke qenë se kufit janë të mbyllur. Pa kilometër më tej edhe në bregdetin e Shëngjinit këtë të diel nuk munguan pushuesit. Ato thunë se mjafton të ruajnë distancën, por jo të bregtisin bregdetin, ashtu siç ka të tjerë të cilët thonë se koronavirusi nuk duhet marrë si lojë. Duhet të rregullohen mundësi që njerëzit pushojnë. Keni frikë nga koronavirus? Jo, nuk kam frikë. Zgjohet se marr masa. Unë nuk dal. Ja këtu s'ka si njeri, rri larg njerëzve. Unë nuk jam me shumicën e njerëzve që nuk e besojnë si një realitet që ka ndodhur, sepse ne kemi filluar dhe punën javën që kaloi dhe po ndeshemi me shumë persona që e quajnë si një lojë, mundohen me nxjerr 1 milion justifikime, disa që janë vërteta, disa që janë vërteta. Ne fatkeqësisht kemi pas një fatkeqësi dhe në familje, më ka vdekur burri i motrës në Londër 42 vjeç nga Covidi, dhe gjithë ju them mos ju raf që ta besoni. Ndërkohë, përkundër situatës, përfaqësuesit e biznesit kërkojnë hapjen e kufinjve për nisjen e sezonit. Ka disa mangësi, si është për shembull pastërtia, bregdetin e Shëngjinit. Njëkohësisht, as më tepër me këtë pjesën e koronavirusit që është e domosdoshme që sa më shpejt hapet kufit me Kosovën dhe Maqedoninë, ku janë ndërpushuesit kryesorë që mbulojnë Shëngjinin. E njëjta situatë duket edhe në Durrës. Qytetarët janë drejtuar bregdetit teksa shpesh vëren dhe mos respektimi masave mbrojtëse. Ndërkohë një patrull policore është kujdesur për këshillimin e qytetarëve siç shikohet dhe nga pamjet. Edhe në Sarandë, qytetarët që kaluan të dielën në bregdet nuk munguan, ndryshe nga një ditë më parë kur policia u tregua korrekte në respektimin e masave. Ata që zgjodhen të i drejtohen bregdetit në Sarandë të dielën përfituan nga mungesa e pranisë së policisë në bregdet. Sot vëzhgimi jonë është në plazhin e vjetër, ku siç duket, edhe ky vend është i populluar prej plazhistëve. Duket se dita e diel ka bërë që shumë qytetarë t'i drejtohen detit, ku pavarësisht se janë të shqetësuar prej forcave të policisë, të cilët her pas here i largojnë prej vendeve ku ata lahen apo qëndrojnë me familjen në bregun e detit, duket se vetë qytetarët rikthehen përsëri për të kaluar orë pikërisht në buzën e detit. Kemi përfunduar këtu shikues nderuar, por unë ju kujtoj se për t'u informuar në çdo moment të ditës ju mund të klikoni në faqen e internetit balkanue.com duke shfletuar aty online edhe informacionet më të fundit të gazetës shqiptare ose duke na ndjekur në kohë reale nëpërmjet live streamit.
Për informacionet më të fundit, vazhdoni të qëndroni në shoqërinë tonë.